Kina ka shprehur hapur pakënaqësitë e saj ndaj veprimeve të fundit të Shteteve të Bashkuara ku një avion vëzhgues fluturoi të mërkurën mbi zonat e kontestuara në detin e Kinës së Jugut. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze e cilësoi veprimin e fundit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si një kërcënim i sigurisë, ndërsa shtoi se autoritetet kineze vepruan sipas rregullave kur pikasin avionin. Ishte një veprim i papërgjegjshëm, i rrezikshëm dhe i dëmshëm për paqen dhe stabilitetin e rajonit. Ne shprehim pakënaqësinë tonë të fortë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe i bëjmë thirrje t'i përmbahen rreptësisht ligjeve dhe rregullave ndërkombëtare dhe të shmangin veprimet provokuese, tha zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze. Ndërkohë ai shtoi se Kina do të vazhdojë të monitorojë nga afër zonën në fjalë dhe do të marrë masat e nevojshme për të parandaluar cënimin e sigurisë në këto zona. Avioni amerikan kreu një mision zbulimi në një zonë ku Kina është duke ndërtuar një seri ishujsh artificial, të cilët sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës po ndërtohen në ujrat ndërkombëtare dhe janë shqetësuar. Një ekipi CNN-it u lejua në bordin e avionit P-8A Poseidon, teksa i fluturoi mbi ishuj, ndërsa makina kineze lëshoi 8 paralajmërime, të cilat u dëgjuan në bordin e avionit.